Natyrisht, bizneset e mëdha rrinë në oborret partive, në sret partive, në xhepat e partive në këto 30 vite. Nuk janë larguar. Nuk dija do të ndodhë kështu më vonë. Por një nga qëndrimet e djeshme të zotit Berisha, kur theksoi për bazën e Sarandës, së Shëngjinit dhe pronat ushtarake të cilët janë dhënë, që u janë dhënë biznesmenëve për investime, strategjike. Përmendja e këtyre që ata kanë qenë dhe duhet të mbeten edhe në plan vendosjes, edhe si, le të them, asete të ushtrisë për arsye të marrëveshje me NATO-n si vend i së cilës ne jemi. Në një farë mënyrë unë konsideroj edhe një lloj përmendje, ne dihet kush e ka njërën bazë, kush e ka marrë tjetrën, emrat janë, i ka firmos zoti kryeministri, madje ushtron edhe presion tek drejtësia kryeministri, që mos merre me gjyqje se kjo është histori që duhet i bëjnë këta çunat se aty ka ortakli, ka përqindje të ndara. Ora, po se gjithë këta me ortakli, mos është përfshirë edhe Berisha aty. Kjo duhet shkoj, nuk kam të dhënë atje ti përfshirë në këtë histori investimi. Me kastratën? Familjar, po e di unë tani. Nëse do të kishe leti përmendim,